Përshëndetje nderuar televizikus, është freskuar koha, por un kam zgjedhur një mënyrë tjetër për ta bërë më të freskë këtë mbrëmje, për ta bërë më interesante. Kam kohë që e kam pritur, por ai më në fund kam pritur në emisionin tim dhe në studion time. Kam presidentin e Shqipërisë për vitet 2007-2012, jam i saktë për vitet. Zotin Bamir Toti, e kam sepse ai është ka dy tituj libri, të cilët sinqerisht për cilën në mënyrë shumë natyrshme, por edhe intriguese për neve gazetarët. Ai e ka Nocturne, por kur arsyeja arsohet nga pushteti. Kjo është edhe ajo thelbësorja. Është një libër i mrekullueshëm, një libër që ka turbulluar politikën shqiptare. Ja kameramani më ndihmon, ky është ai libri që ka turbulluar politikën shqiptare, që ka vënë e ka shqetësuar, sidomos më shumë ka shqetësuar zotin Sali Berisha, zotin Bujar Nishani, zotin Fatos Nano, por në libër, si mbas asaj që unë pashtë dhe lexova, dhe ashtu, vjen dhe Franz Beckenbauer. Për të gjitha këto, por edhe në fokus të këti libër, kam ndërtuar një panel që me në krye zotin Bamir Topi, mi se merë në studio. Një studio do. Kishe dhe emri në babajt Mirteza. Donë, nuk kemi dëgjuar për zotin Mirteza, si ishtë historia tje, me dy lafe. Historia e babait tim, raporti... Sot më kanë thënë shumë njerëz duke para të promon, që nëna jote ka qenë një nga tregtarët më të mira të qylimeve në Tiranë dhe një zonjë e madhe. Jo, gabim. Si është historia e familjes? Atëherë, unë jam djali i familjes Topi, babai dhe xhaxhai u martuan respektivisht me dy motra të familjes Karapici. Karapici, të zotit Recep Karapici. Po, aty edhe gjyshi mban emri Recep, gjyshi. Familja Topi dhe Karapici kanë jetuar shumë afër, geografikisht. Familja Topi në rrugën Barikada, dikur rruga mbretërore që i thonin, ndërsa familja Karapici e egzakt ku është muzeu kombëtar sot. Në libër keni edhe një... Ndajti nga të fona. Keni një fotografi të xhamisë së Karapici, është fotografi vitin 1924. Xhamia ka ekzistuar te muzeu historik mbrapa? Po. Jo. Komplet sipërfaqja e muzeu dhe pjesa përpara së bashku me xhamin e Karapicit ishin prona të familjes Karapicit në nëstim. Qartë, të tjera do të... Po. Më pyetët për babajnë, babaj ka një histori shumë interesante. Lindi në 1916 dhe në fundin e viteve 20 gjyshi e dërgoj për studime në Robert College të Stambolit, Kolegjin Amerikan të Stambolit. Bëri disa vjetë atje, pastaj u këthyën Shqipëri, bëri shkollën Harry Fultz, pastaj ishte ledzusi par i lajmeve në Radio Tirana në vitin 1938, punoj në kryqën e kuj shqiptar, si ekonomist dhe pastaj në linjën e institucionet shëndetësore dhe e sa dolin pension. Kjo është historia e babajt. Një histori interesante, nuk e kemi ditur që ka qenë një speaker radio. Ka në një fragment zeri, në një copë? Ja, absolutisht. Është vetëm historia e përshkruar nga... Po, me siguri është në analit e... Në analit, në arkivat e... Arkivat e... Në Hamzën e Radio Tiranës. Kështu që... Natyrisht, si çdo fëmijë është krenar për prindërit e tij, dy familje të vjetra autoktone dhe me qenë se nisët e misionin në këtë mënyrë, dua të tregoj një histori që lidhet pikërisht me xhamin e Karapicëve. Mbas miratimit të planit të rregullues të qendrës së Tiranës, në kohën e administratës së mbretit Zog, i binte që pikërisht në vendin e xhamis Karapicëve të ndërtoi bashkia e vjetër, që edhe ajo është pritur. Po, unë kam parasysh atë, po. Bashkinë e vjetër. Natyrisht, siç ishte rregulli i pronës në atë kohë, administrata e mbretit Zogi kompensoi në Napoleon a Flori, sigurisht në një shumë të madhe, sepse ishte epiqendra e Tiranës, praktikisht. Dhe kur vëllezrit e familjes Karapici, pra gjyshi respektivisht dhe dy vëllezrit e tij e morën këtë sasi, diskutuan midis tyre dhe vendosën që këto parat mos i fusin në shtëpi. Vendosën që t'ia dorëzojnë komunitetit musliman si një kontribut për ndërtimin e medreses. Jo, dua të shemë të thotë dhe regjia,
Kam edhe një në bashkangjitje të kësaj, të 1921-shit, është një libër i Justin Godart, të cilën e ka me kujdes shumë e ka bërë zoti Xhepida, më së merrën në studio. Përshëndetje. Unë të kam dhënë domethënë të dy llafe për librin, por besoj që duhet këtë lidhje me xhamin e 1924-s. Jo, ky është shkruar për Shqipërinë periudhës 1921, dhe përshkruan ngjarjet e konferencës së Parisit, kur u diskutua fati i Shqipërisë, kur... Po. Kur në 1920-s, në 1921-shit, kur u zhvillua konferenca e Parisit... Ma jep atë të xhamisë që të antë, po. Konferenca e Parisit, ku fatet i Shqipërisë u bunë për pyetje, dhe u desh vetëm ndryrja vendimtare e presidentin nderuar Amerikan Woodrow Wilson, që Shqipëria të mos cënohej. Në atë kohë, Franca, do më Antanta që ishte, Franca, Anglia dhe Italia, ishin kundra interesave të Shqipërisë. Vetëm ndryrja amerikane bëri që ajo të ndërpriti. Por, jo, të zëtët gëtar. Po. Por, brenda qeverisë franceze, ishte një personalitet shumë i shuar, që ishte senator i shtetit francez, Justin Godart, i cili më mbrojti qeverisë shqiptare. Qartë. Kam në studio Irena Prognin, është një politologe, por e së djatë të shqiptare, më shumë në studio. Mirë se u gjeta. Më thuaj në indiska të qëfar do nga prezentimi jotë? Shumë kënajsi të jem këtu edhe kënajsi të marrë pjesë në këtë diskutim. Më thej që kam qenë me zotin Bamir Topin në Kinë. Që është e a vizit në Kinë? Dhe me sa mora vesh, në atë vizit në Kinë... Jo, nuk kam dalë jashtë temës. Në atë vizit juve nuk u kalen të dilni për shkak të një... Se mora vesh atë shkaku. Shiko, kër u prezentua me zotin Topi, ti duhet të bëje prezentimin e plot. U prezentua një herë si të djatë, ishtë të djatë, edhe pastaj u prezentua si dy vizitor në Kinë, në Shanghai. Zoti Topi ishte iftuar si president në Expo Shanghai 2011, ndërsa unë isha si përfajsuese kompanisë Huawei Technologies Albania, për cilën unë punoja, dhe ishte shumë kënaqësi për ne si kompani Huawei të ftonim delegacionin shqiptar në Shanghai Expo 2011. Po, kam në studio Klodiana Kadillari, e cila është një gazetare, aktore, autore, ka dhe bërë dhe një libër të cilin ashtu, por me zotin Bamir Topi, kur ke qenë në radio televizion? Mësova tani historinë e familjes zotit president, kështu që më vjen mirë që po e fillojmë nga pragu shtëpisë. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Zoti president e përmendi xhamin e Karapicëve, është kjo xhamia e Karapicëve, kameramani ma drejton, po e rregullon ai pa merak. Kjo histori e xhamisë? Histori e xhamisë shumë e thjesht. Ato para shkuan për kontribute pikërisht për qëllimin për cilin ishe ngritur kjo institucion i kultit. Pra këto para nuk u futën në shpi, për shkuan për pikërisht për komunitet musliman. Shumë më bukur. Zoti Recep, ke marrë pjesë në promovimin e librit të zotit Bamir Topi. Mund të thuash gjithë? Po, dy fjalë shumë pak për të thënë për të gjë, sepse pyetja ju është shumë e zgjuar dhe të çon të thelbi problemit. Jo rastësisht isha në të prezantim, arsyet që shumë për kryesore ishte kjo, që me zotin Bamir Topi dhe me gjithë familjen e tij, sikur të me gjithë rrethin e shokëve dhe varefisit të tij, unë kam qenë lidhur herët, që në gjimnaz Tiranës, kur kam bërë gjimnazin Tiranë, në shkollën e gjyqtuaja, kam qenë njohur me vllahën e tij, me vllahën e tij shumë nderuar mentor Topi, një arkitekt i shkëlqyer dhe njëri i shkëlqyer, me farefisin e familjes Topi, Artan Kusi, që ishte kushëri i tij, Arben Karapici, që ishte pastaj student, por me familjen Karapici. Unë nuk e dije që këta ishin kushëri, bile ajtë afërt, dhe ne vidim nga rrethet, unë jenë nga Elbasani, por duke qenë se ishim të shkollë e gjëvetuja, dhe ishe një shkollë, sa për ishte hapur, shkollë me shumë emër, sa për kryua, ajo shkollë ndodhe për balë parlamentit, dhe të kohë, dhe në shëtitit i bënim nga shkollë e gjëvetuja, dhe shkollë në nërë bërtresh të kur, tek në rrugë dhe barikatave, tek të bërduej. Në Broadway, këta këshin në pikë në tyre këtu, edhe në Amerinë dhe në bevete, me këshin të gjuvetuja, me Bedria Di Mehmetin, me Tërë Topi, Artan Kusi, Berad, sigurisht dhe Bami, këshin pak bëj vogë. Flamuri ku ishte në atë ko? Flamuri ishte në profesion e ti. Ishte në student, nuk ishte korekt. Por kishte diferencë moshe. Me Flamurin kam gati 14 vjetë. Dhe kur
Dhe kur zoti më mirë botoi librin, më mori mua në telefon dhe më thotë, kam kënaqësi të çiftuar, sigurisht unë pritam me shumë kënaqësi për këtë arsye që thash. Po, për miqësinë e vjetër, për bisedat që kemi bërë, që do të thajtë më pas. Po, tash, qartë. Po ta shikosh, më ndihmon dhe regjia. Kemi një ditë veçantë, unë nuk e kam ndeshur në librat e tjerë, kameramani më ndihmon. Kemi një me mjaltin e mjaltit. Si ta kuptojmë këtë, zoti president? Ju sigurisht që e kuptoni dhe ndjeni se jeni vetë gjysh. Po e kemi të dëgjuar dhe transmetuar nga ata që janë bërë gjyshur dhe gjyshe prej kohësh. E vërteta është që kjo është mjalti mjaltit nuk ka shprehje më, është ekstrakti i vërtetë i jetës. Ja, duan një duan, etjan dhe Ron Roni. Është i madhi dhe etjan është i vogli, janë respektivisht djemët e dy vajzave të mia, Nadës dhe Etidës. More vesh zoti Recep? Po, unë në thash, jam shumë i lidhur me këtë topik. Nuk e di se ç'më ndoni Rena për mjaltin e mjaltit. Unë shpresoj që të jetoj gjatë dhe të provoj se të shion mjalti mjaltit. Do të shikosh se dhe do... Dhe pa dyshim uroj do jetosh një gjë shumë interesante, një gjë të veçantë, një gjë që se ke përjetuar. Dërsa ti ke shpejt, ti zgjidh problemin e martesës. Dhe s'të kam pyetur, pse si e martuar? Sepse ti ke bërë një libër pengu, mos ka ngel pengu në një djalë? Jo, s'kam vetë pengë djarë, aty është pengu i katrahurës që përjetuam në vitin 97, kështu që është më shumë se një djalë, se djalë i vjen aty është. A, pra që, po. Pra, te ky libër pengu, neve kemi, pse me zinxhira 97? Kështë ajo, qëfar pash, përjetova, ndjeva dhe... Me sa di tani jeton në Itali, je regjizore, je ke marrë pjesë në filma me regjizore të famshëm italian, bashkëpunon me Raj Treshin, pse ke lënë Shqipërinë, se e kemi dhe një shkak, se dhe të ekilibri i zotit Bamir Topi, do është munduar të zgjohet dashurin për këthimin në Shqipërinë. Zoti Bejtop, vjen mirë sepse ke libri i zotit president që te kopertina pash një foto që është në gjysëm hije, sepse unë shikoj tani si dokumentariste, dhe është një gjysëm hije që nëse të lë që të dëshosh dhe të kuptosh shumë. Ose gjysëm dritë. Si gjysëm dritë, dhe është sytë nëse i shikojmë, ka një thellësi të mendimit. Dhe... Ja, ta vë para libri, se s'kam bukur, kemi probleme me regjizorët të rëgjepë. Kjo është. Pikërisht, është një libër që në moment parë të godet portreti, sepse këtu brenda ka shumë dokumente, ashtu sikur se i treguat me foto, me ilustrime, dhe të bën që në momentin e parë e merë në dorë dhe thua që çfarë është, sepse njohim si presidente, njohim si politikan, po brenda janë dokumenta, edhe fusha ime është e dokumente, sepse jam dokumentariste dhe unë këshu e shoh dhe ju uroj, zotit president, për libri. Unë do t'a bëj pak sa ndryshe duke u dalë nga libri. Më ke thënë edhe një intervist tjetër që nuk pajtohesh kur me zotin Sali Berisha. Pse? Ja, varet nga konteksti i... Jo, unë jam gazetar të t'a bëj pyetjen edhe si avokat i djallit. Juve e kini drejtë, mos e rojtë. Nëse ne kemi folur për qëndrimet politike, për gjëra esenciale. Sigurisht ne jemi njerëz dhe... Asnjëherë nuk mund të shkosh në një lloj ekstremi që nuk është njerëzore. Jo, kurse si. Kur kemi folur për politikë, për gjëra shumë esenciale që kanë përcaktuar rrjedhën e historisë politike të këtyre viteve të fundit, natyrisht njeriu ka bashkëpunim, por ka dhe mosmarrveshje. Sigurisht mosmarrveshjet ne nuk i kemi pasur në planin personal, sepse ju e dini fare mirë që unë askënd nuk kam lënduar në gjithë ligjëratat e mia politike, në planin personal. Betejë ka qenë politike, ka qenë parimore, kemi pasur një thyrje të fortë dhe të pariparushme, pikërisht për atë që po flasin njerëzit sot, dhe po flasin pas 11 vitesh, në ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Pra, nuk u përplasën për çështje të natyrës së pushtetit, sepse unë isha president, a ishte kryeministër, po pikërisht për zhvillimet që do vinin në një perspektiv të afërt, por edhe të mesme. Pra, jemi një person... Ke lënë pashkruar në libër për Sali Berishën? Ke lënë një pashkruar? Unë, Bejdo, të kam mik të vjetër dhe sot jemi një studio të hapur. Me kënaqësinë, dhe ne jemi një studio... Unë nuk kam bërë në i kalkulim matematikor, po ju siguroj që libëri ka gati 10%
shumë e bukur. Të bisedave, sepse një njeri që shkon në kryet shtetit, që shkon një zyrë të rëndësishme, nuk mund të konsumoj në publik të gjitha biseda, sepse zyrat e ke fundit ka dhe konfidencialitet në vetë. Ti nuk mund të shkosh të marrësh një përgjegjësi të tillë. Unë kam futur aty një ngjarje që janë bërë publike. Qartë. Ngjarje që janë bërë publike, që ka pasur konversime të ndryshme, dhe unë kam thënë vërtetat e mia rreth ngjarjeve. Pra unë nuk kam futur marrëdhëniet natyrës personale, emocionale, sepse një marrëdhënie është e natyrshme që ti shkon fare korrekt, por ka dhe debate, ka dhe gjëra që nuk mund dalin publik. Pra tek e fund njeriu duhet të ketë një autokontroll. Dhe autokontrolli nuk është thjesht në politikë apo në zyrën e shtetit, por edhe në marrëdhënie njerëzore. Nuk mund të dalish ti të thuash gjithçka në respekt të partnerëve që ke pasur në një rrugëtim. Pra me këtë ne duhet të kuptojmë që ti je i sigurt që është gati 10% e por jo për gjë. Por sa gjëra thelbësore, kardinale, serioze, zyrtare, institucionale, çfarë janë të institucionet, janë zyrës. Kam futur vetëm një transkript për shkak të një errësire që ka pasur për pjesën tjetër të politikës, për ngjarjet e sinjanarit. E kam paralajmëruar zotin Rama, në atë kohë ishte kryetari i opozitës, sot është kryeministër, në datë 24 janar të vitit 2011, 3 ditë mbas ngjarjes së rënë të 20 janarit, kur me kërkesën e tij ai erdhi të takojmë presidencë, i thash, "Kjo bisedë do të stenografohet." E kam paralajmëruar, sepse është normal ta paralajmërosh personi që bën stenografimin, se ka biseda kokën kokë, ka biseda që i zhvillon pa praninë e këshilltarëve, po kjo ishte një bisedë në funksion të një ngjarje që duhet të qëndrojë dhe ta shivohet. Dhe unë e kam futur një pjesë të rëndësishme të kësaj bisede, të stenografuar që është në arshivën e presidentit, por ta sjell originale siç është. Siç ka qenë, pas një lloj retushimi. Zotë Recep, mendon se Partia Demokratike humbi një aset të madh me zotin Bamir Topi? E dua mendimin shkoqur, hapur. Don me dy ante medaljes. Se do pyet deri në. Normale, është pyetja, po puna është që është çështë delikate për mua, pastaj. Jo, absolutisht. Po jemi në studio më mirë. Jo, jo, s'u kam frikun, po them frik për ta thënë. Unë kur flas për Bamirin Topi, për familjen Topi, siç e thashë, për gjithë grupin tonë. Unë kam dopsi. Dhe unë shoh që çdo lloj largimi prej tyre, unë e kuptoj humbje. Po, unë e kuptoj humbje, kështu që unë kam, unë them me siguri absolute, ana ime që është një humbje e madhe. Bamir është i pasuri i vetëm e Partisë Demokratike. Po është e Partisë Socialiste, është e Partisë. Nëse e marrim, nëse shikojmë gjëra me gjaksoci, është një njeri që përfaqëson një gam të madhe njerëzish. Dhe përfaqëson dhe kryeqytetin shqiptar. Do të them atë që kisha menduar në kokë, që në pozicionin e presidentit, zoti Bamir Topi ka qenë një aset i rrallë. Ai duke bënduar të shmangëm subjektivizmi që unë kam personal, mendoj që ai ka përfaqësuar shtetin shqiptar, ato vite që ka qenë president, me një dijetet të rrallë. Një personalitet i plot, një profil i skaditur, mishrim i të gjitha virtyteve të shqiptarëve të mëdhej, si Abdul Farashi, Shpel Qemali, Amen Zogu e të tjerë. Dhe kështë i krejtë, mund kjo më ka thënë i krejtë si dy fishtë, edhe si shqiptar, po dhe si mik i vjetër, si shtashe familjes Topi, dhe i grupit që kemi qenë që nga Bulevardi. Se njeri nuk vjen rastësisht të në me të pjekuri. Ne, sigurisht, kemi lidhë futbol. Jo, kemi lidhë futbol, edhe futbol, kemi lidhë futbol, kemi shkuar në ndeshje futbolli. Mu largove nga pyetja. Por, jo, mu largove. Kemi qenë shumë të pjekur. Dhe këtë pjekuri... Ma thua shkoqur, që ke idenë? Jo, do të ta them unë, largimi i Bamir Topit është një humbje e madhe vetëm Partisë Demokratike, por për të gjithë qytetarët. Sa i largohet personalitetet e tilla, sigurisht kompli varfëra. Unë, nëse do të pyesja Iren, sa përqind do të bëhej faktor zotin Bamir Topi dhe zotin Sali Berisha për largimin e tij nga Partia Demokratike? Kjo është pyetje shumë me spec, zoti Bejdo. Shiko, në qëfar prizmi e kam fjallën, sepse unë mendoj që edhe zoti Topi edhe zoti Berisha kam pasur kohë edhe mundësi për të shpalosur të gjitha arsyet e raportit që kanë me styre. Unë personalisht zotin Topi e sigurisht e mbaj mend, apo e kemi mbështetur si demokratë,
dhe e mbaj mend si ministër bujësie, mbaj mend 3 herë deputet të Partisë Demokratike, mbaj mend kryetar të komisionit të Partisë Demokratike, mbaj mend si nënkryetar të Partisë Demokratike të Shqipërisë, pra më aset se sa ka që nuk mendoj që secili prej nesh do të kishte mundësinë dhe dëshirën, me thënë të drejtën asnjëherë, nuk na mungon dëshira për të kapur poste kaq të rëndësishme dhe kyçe në një subjekt politik, atë të Partisë Demokratike që me sigurt edhe unë edhe Zoti Topi e kemi bërë me zgjedhje të vullnetshme. Kështu që jam e sigurt që ka qenë aset shumë i rëndësishëm i Partisë Demokratike, mirë po raporti që ka Zoti Topi me Partinë Demokratike është më mirë të pyesni Zotin Topi. Qa? Dakor, unë duha të bëjtë të alternuar që më thotë edhe regjia që këshu. Duha një mendim njerëzit, e kam shumë pyetje këtu, kam dhe fotografi nga Amerika, një sintezë të shkurtër për këtë që ka ndodhë në 30 qëshorë dhe si shikon Bamir Topi nëse do të ahitën si një kapitull në librin e tia. Unë jam shprehur ditën kur shkova për të votuar, kam sqaruar arsyet pse unë isha për të votuar, kam qenë i qartë, s'pari bën pjesë në principet e mia pikërisht anti-bojkoti, e dyta subjekti që unë përfaqësoj Frymëria Demokratike ishte regjistruar për të marrë pjesë në këto zgjedhje, vetëm për këshilltar bashkiak, jo për kryetar, dhe treta, gjithmonë njeriu duhet të sintonizohet edhe me politikën perëndimore. Ishte një klim e tillë kur pat edhe një sugjerim që edhe nga miqtë tam të rëndësishëm ndërkombëtar që procesi duhet zhvillohet. Por mbas votimit unë jam shprehur në këtë mënyrë. Në mënyrë tekstuale po ja them. Sot është kam thënë një ditë kur askush nuk duhet të ndihet i lumtur. Absolutisht. Dhe askush në përfundim kësaj dite nuk duhet të ndihet fitimtar triumfator. Sepse është një klim atipike, jo normale, për demokracinë shqiptare. Kemi marrë pjesë në votime, por një pjesë shumë rëndësishme e spektrit politik mungon. Dhe për pasoj nuk është thjesht që mungon një spektrit i caktuar politik, por mungon edhe një projekcion i gjërë i atyre njerëzve që janë dhe mbështetës partive politike. Kjo vjen si pasoj e një klime politike të acaruar prej kosh, ju e dini fare mirë sepse keni bërë këtë emision dhe keni qenë shumë i ajurnuar edhe me protagonist direkt të politikës shqiptare. Kështu që edhe sot, që është data 12 korrik, ka një lloj inercie. Pse jemi pa fjalë, pse jemi pa shpresë në 12 korrik? Ka një shpjegim kjo? Të lutem? Pse jemi kështu turbull në 12 korrik? Jemi pa fjalë. Po turbull sepse nuk është një proces normal, nuk është një proces normal. Ju e dini fare mirë që një proces normal që ka naturalitet vjen natyrshëm, pranohet natyrshëm, një gjë që vjen në mënyrë të sforcuar, patjetër që ka mjaft ka ngjecë. Keqardhje, gjërat nuk shkojnë ashtu si sikurse duhet. Nuk mund të themi sot që situata është normale, s'është normale. Ire, e kemi gjithmonë për procesin e si e shikon ti këndështrimin? Shiko, unë 30 qershorin e konsideroj ashtu si pjesa më e madhe e shqiptarve, konsideroj një farsë të dështuar, të shëmtuar të kryeministrit për të realizuar votime, sepse zgjedhja nuk ishte. Në një ambient shumë të izoluar, kam qenë vetë prezent në disa qendra votimi si demokrate, por edhe si antare këshillë kombëtar, të shikoja e curinë, të vëzhgoja nga largë e curinë e votimit në atë ditë, edhe ishte shumë e trisht, edhe dita që shumë e trisht, jo vetëm procesi zgjedhor le të them, ishte një farsë për të dëshmuar që partia Rilindja mund të jetë një subjekt e cila mund të marrë shumicën, mund të votohet, por rezultati, siç e dim, është ende
edhe sot këse, në datën 12 nuk kemi një rezultat përfundimtar. Pra, do të thotë që aty vetëm zgjedhje nuk ka pasur, votim nuk ka pasur, edhe votimin që e ka bërë vetë e ka bërë thjesht një farsë. Duke e lidhur me atë librin e 1921-shit, neve në 1921-shin Recep kemi bërë zgjedhje dhe votime shumë normale. Çfarë ndodhi që mbas 30 vjetësh neve pranojmë të jemi në këtë ditë? Po, zgjon me librin tënd. Pikërisht. Pyetja rreth po natë pikë që u përgjigjet dhe Zoti Bamir. Zonja, pak më parë. Zoti Bamir, unë sot jam iluminuar me ato që tha për zgjedhjet e 30 qershorit. Ishte një këndvështrim i një njeriu shumë të pjekur, të matur, një politikan i gjakut. Do ta përshkruaj në një mënyrë kështu me metaforë, në figurative. Organizimi politik i Shoqërisë Shqiptare sot është në këtë mënyrë, siç i tha vendet të zhvilluara, me pozitë dhe opozitë. Pra, karroca politike, po bëjmë mandan zoti Recep, sa përqind ka Sali Berisha që kemi ardhur këtu, ja. Dhe sa përqind ka pjesa tjetër që ka ardhur. Ashtu se ndaj do të unë po do të them se gjithë kisha në kokë, që karroca politike, pra, e shoqërisë ka dy kuaj. Nuk shkon që karroca mund të ecë një kalë tetë kështu dhe një kalë në tri të kuajt. Se si do të zgjidhet kjo, nuk e di. Vjen nga jashtë. Je gazetare, ke punuar tërë jetën, je psikologe, je... Si e shikon, çfarë ka ndodhur në 30 qershor? Pyetja që më bëjnë profesorët e mi, regjizorë, artistë, është çfarë po ndodh në Shqipëri, ata e referojnë vetëm protestave, nuk i referohen votimeve. Dhe një shqetësim shumë i madh për mua, si qytetare e këtij vendi, edhe për të huaj që i shikojmë këtë lëvizje me shqetësim, sepse e gjithë kjo po pastaj faturohet tek qytetarët, është një lloj traume. Ashtu si kurse ka përmëndur dhe Zoti President, kemi një turbulim, kemi një errësirë që nuk e di. Ma kjo më shqetson personalisht edhe si psikologi. Ma më shqetsojnë radhët e mdha të shqiptarve të mi, kur i shikojnë në aeroportet të ndryshme. Është ajo frika, është ajo kaos, është ajo paniku, që çfarë do doti. Sepse po presi vetëm negociatat të bëhe dhe nuk ka negociata, ka protesta vazhdimisht. Pastaj shkojmë në votime si Don Kishoti me mullin të erës. Ju e ilustroj. Po. Nga fundi i shkurtit, këti viti, pa dhe një telefonat të hershme, jo e zakonshme, në komunikimin që unë mbaj me mikun tim, që është edhe mikit gjithë shqiptarëve, Albano Garizi. Po, se bukur, s'kam e bukur. Është në libër. Po. Bile është kapitulli që është shkruar i fundit, sepse mendove që duhet të futet ky episod. Albano Garizi është shumë familjar në Shqipëri, ka ardhur... Jo, vetëm kaq, po... Për herë të parë ka ardhur në 1985, unë nuk e dija, mbaje mend vetëm 89, ai vetë më tha që është futur nga Greqia, nga Janina. Pastaj ka ardhur në 89, pastaj ka ardhur në mënyrë frekuente në Shqipëri, ka bërë shumë miq, është me pasaportë shqiptare, është i dekoruar, dhe nga ana tjetër, unë kam krijuar një misi familjare me Albanon. Dhe më krijoi një lloj shqetësimi telefonata e mëngjesit, ishte shumë errët. Tha jam në aeroportin e Milanos dhe po dëgjoj tha për trazira në Shqipëri. Ndihem shumë i shqetësuar. Ndërkohë që ai kishte parashikuar që të vinte dhe erdhi, ç'është e vërteta. I thash, natyrisht që ka një përplasje për arsye politike, midis partive politike, por nuk ka probleme të rendit publik në Shqipëri. Pas a i erdi, pse e mora si shëmbull historinë Albanus? Albanu në dhe është një qytetar italian, por i ambientuar me klimën shqiptare dhe përderi sa bën për shtypjet e gaj, përftyron i pastaj ata që nuk e kanë vizituar në e Shqipërinë. Sepse edhe ti duke qenë vetë protagonisti ngjarjeve, kur je jashtë Shqipërisë, gjërat amplifikohen, fillon i merë me një fobi që po ndodhë. E vërteta është që kjo përplasje politike, që ne mund të diskutojmë edhe më mbrapa, për arsye të forta... Më pjesë një, zotë alem, se si më thonë, të lutëm thonë, duha me ndimin brutot, zotë i Bamir thonë, për bashën, për metën, bëje pak interesante dhe për ramë, thotë, për aktualitetin të sotëm, çfarë duhet të bëj bashën me meta dhe rama. Me cilat ne bëjmë një shpute publicitare dhe do këthemi të këto. Publicitet e regjia.
rikthehemi dhe rikthehemi tek pyetja që un të drejtova zoti president. Don e kam duan një këndvështrim njerëzit më shumë. Ndoshta e kanë kënaqësi ose ndoshta nuk shikojnë në një dritë jeshile në fund tunelit. Kan kurreshti. Kurreshti. Spari un analizoj politikën. Sigurisht politika ka dha aktorët, por nuk e kam të drejtën që të merrem me jo, një prognozë ne mund ta bëjmë. Çfarë do ndodhë? A çfarë do ndodhë? Jo, sepse pak më parë folëm për profilet, profilet. Jo profilet, jo nuk dua absolutisht. Unë dua fenomenin. Po. Njerëzit duan fenomenin, njerëzit duan një lloj. Kjo është një situatë atipike, alarmante për demokracinë shqiptare. Në mënyrë absolute unë nuk kam më dyshim. Pra, politika shqiptare, unë nuk i referohem viteve përtej vitit 1990, por kujtoj të gjithë periudhën 1990 dhe 2019, pra janë gati 30 vite. Unë kam qenë dëshmitar edhe i ngjarjeve të 97-s, 98-s dhe janë në libër. Por ka një ndryshim. Ka një ndryshim që kjo situatë ndonëse shpaloset më me qetësi, dhe ndonë se njerëzit nuk janë të angazhuar në veprimet të dhunshme, si që ishë në vitin 1997, kur humbën kursimet e tyre, sot problem nuk kemi më shoqërinë shqiptare, në këndvështrimin tim. Shoqëria shqiptare 97-98 përbënte problem sepse doli nga kontroli për shkak të humbjeve të mëdha që i kishim pësuar në atë kohë. Por struktura e shtetit, edhe pse zgjedhjet 97-ën nuk u bën në gjithë territorin, pra struktura e shtetit qëndronte. Ndërsa sot shoh një krizë politike, ndoshta vjen më e qetë se 97-a, por në këndvështrimin tim është më e rëndë se 97-a. Sepse nuk kemi asnjë lloj predispozicioni për komunikim. Politika në fund fare. Këtë pyetje më bëjnë. Nëse do të ishe thon opozitar, do të uleshe me ramën bashkë këtyre skandaleve të përgjimeve apo bashkë këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur? Jo, nuk mund të jetë kaq e thjeshtë historia, sepse shikoj, në rastin e historisë mendojmë që e fillojmë sot. Shumë e bukur. Pra, në rast se do të pyesni sot, gjithmonë është predispozicionin për të biseduar me tjetrin, por në rast se shikon një lloj retrospektive, ti ke biseduar me dikë dhe ka dalë nga fjala, sigurisht që ti do mendosh 100 herë. Megjithatë, unë them që duhet të ketë instrumenta, sepse duhet të rivendos patjetër baza e demokracisë. Nuk mund të shkohet më tepër shumë. Pra, reflektimi i parë sigurisht duhet vi nga ata që janë me pushtet. Nga Zoti Rama thonë ju. Sigurisht dhe sot nuk është një pushtet ku ti ke një institucion dhe nuk ke një tjetër. Sot e ka sjell ky nivel demokracie që kemi dhe kjo mënyrë të ushtruarit pushtetit që e gjithë balanca ka shkuar në një krah. Dhe kjo shumë e rrezikshme. Shumë e rrezikshme. Pra unë nuk mendoj për fatet e demokracisë thjesht sot në ditën e sotme, unë mendoj për perspektivën. Sepse jemi në vigjilje të ngjarjeve të mëdha të pritshme. Pra ne nuk duhet mendojmë thjesht brenda shtëpisë tonë, por duhet mendojmë se me që loj këndvështrimi shikojnë gjërat e Europianët. Përfitironi kur ne jemi një loj situate kaotike këtu brenda, përfitironi që mund thote që mund tjetë dhe skeptik për hyrën e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Mos mendoni që janë të gjithë të predispozuar të thonë që mirë se erdhët, shqyqyr që në erdhët. Jo, sepse në politikën Europiane ka dhe linja kundër zgjerimit, por ka një lloj predispozicioni dashamirës të vendeve që janë me peshë në Bashkimin Evropian. Pra, çfarë thon ato? Ndihmo veten që të ndihmojmë. Pra, në disa gjëra. Nëse do të jenë më të bashkë, çfarë do të bëjë? Është historia gjatë, historia e Partisë Demokratike. Dhe unë desha t'i rikthem edhe një herë, unë nuk u largova nga Partia Demokratike për shkak të ndonjë revolte, jo. Viti 2007 impononte që personi që kishte qenë nënkryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i grupit parlamentar, antari i kryesisë, duhet të lirohej nga të gjitha detyrat për të shkuar kryetar shteti. Mbas ngjarjeve që u zhvilluan gjatë periudhës sime në presidencë, natyrisht kjo imponoi edhe një lloj ndarje
politike, me synimin për t'i dhënë diapazon frymarrit demokracisë, por ishte pikërisht ndryshimi i sistemit 2008-ën që imponon zgjidhje të denatyruar për demokracinë. Fakti që jemi sot në këtë situatë, ku e kam edhe në libër, se cili flet dhe çdo njeri që flet, dëgjo vetëm zërin e ti, kurse si nuk dëgjon tjetrin, pra nuk ka dialog. Ka një lloj monologu dhe se cili mendon që është e ka drejt atë që thotë më i rëndësishmi faktori më dominant. Unë nuk mendoj që historia politike e Shqipërisë të vitit 2019 duhet të jetë kjo. Fakti që bëra një lloj krahasimi dhe shikoj krizën më të rëndë se sa në 1997, është e frikshme. Mund të bëjmë analiza shumë të thella, por mbas një analize të thellë multifaktoriale, unë kam arritur në këtë përfundim, sepse në fiziologji e kam thonë vazhdimisht, dhe kjo është shprehje shumë e dashur për mua, për ta kuptuar. Në fiziologji është anatomia, struktura që përcakton funksionin. Në rast se ti nuk je në gjendje të artikulohesh, do të kesh një problem. Në rast se ti nuk je në gjendje të lëvizësh, ke një problem. Në rast se ti nuk je në gjendje të metabolizosh, normal, do të kesh një problem. Fakti që strukturat mungojnë, mungon një pjesë rëndësishme dhe institucioneve. Pra ju shikoni vetëm rastin, po ju marë për të ilustruar. Për plasje politike, përveç institucionet e tjera që janë reformime sipër, ju marë vetëm kontrolin e lartë shtetit. Kontroli i lartë i shtetit pat një predispozicion të fort të zotit Leskaj, Për t'u larguar në fund fare dhe për të respektuar kushtetutën, u largua dhe u detyrua të kthehet sepse vendi ra në vakum. Pse? Sepse kryeministri dhe presidenti nuk gjen akordin për të gjetur një personalitet që të vendosi institucionin në funksion. Pra, mungon struktura. Ne nuk po themi çfarë niveli ka ai që do të mbuloj. Rëndësishme është struktura. Sepse ne kemi, si mbas kushtetuzës, kemi institucione që nuk kanë zëvëndësa. Për shumë kontroli lërë shtetë, me qenë se mora për shumë, nuk kanë zëvëndës. Përfëtëronë se që loja anomalie, lindë në atë institucion, pra, si kontroli lërë të shtetë, ka dhe institucion atje. Unë e mora si shumë, për thonë që nuk mund të vazhdojtë më shumë. Qartë, Irene? Një koment? Unë dua të bëj një koment të përgjithshëm për situatën. I referohem edhe në diskutimit të zonjushës që i vinte keq, i vinte zor nga situata në Shqipëri, ndoshta për shkak të protestave, ndërkohë unë do thoja që ne duhet të alarmohemi për situatën aktuale, duhet na vi keq për gjendjen në të cilën gjendjen shqiptarët, për gjendjen ekonomike në të cilën jetojnë shqiptarët dhe duhet na vi keq, duhet na vi turp për një shtet me të cilën përfaqësohen shqiptarët. Ne nuk kemi shtet, ne kemi një shtet ku parimet dhe baza demokratike mungojnë. Ne kemi një bandë e cila drejton shtetin shqiptar, jo vetëm kontrolli i lartë, por ne kemi gjitha institucionet që janë uzurpuar dhe në fakt ne nuk kemi institucione dhe të cilat zhvillojnë një politikë caktuar apo zbatojnë reforma të caktuara. Ne kemi njerëz të cilët kanë rrëmbyer institucione dhe po na masakrojnë çdo ditë shoqërinë shqiptare, shqiptarët nëpërmjet komunikimit, nuk mungon komunikimi me shqiptarët. Ne nuk dim ku jemi. Unë në fakt kam kohë që nuk dëgjoj politikën e qeverisë shqiptare dhe në fakt nuk kam humbur asgjë përveç se asaj që një stres më pak, sepse po dëgjojmë një ushqim të helmuar çdo ditë për propagandë boshe dhe po dëgjojmë një Edi Rama i cili është kthyer në një diktator. Dhe pa dyshim Partisë Demokratike nuk i ngeli rrugë tjetër përveç se të braktisë parlamentin, sigurisht nuk ishte ndonjë zgjidhje e këndshme dhe sigurisht nuk ishte luks për Partinë Demokratike, por në një vend ku nuk të dëgjohet zëri, pavarësisht situatave, pavarësisht fakteve që ti sjell dhe pavarësisht zërin që vendos në situata të caktuara, nuk dëgjohet zëri. Pa dyshim, Partia Demokratike mendoj është në rrugën e vetë, në rrugën e dur, në rrugën e protestave, dhe nuk mendoj që ne duhet në avizor, por për kundrazi, kur dëgjohem Euronews-in në Good Morning Albania, pam që ata i bën një hon protestave madhështore të shqiptarve,
dhe pa dyshim farsës së votimit në 30 qershor. Ne duhet na vi turp kur në samitin e Polonisë 180 milion euro u ndan për 6 vende të ndryshme të Ballkanit dhe Shqipëria nuk mori asnjë kacidhe. Ne duhet na vi turp që në samitin e Berlinit projekti i Serbisë së Madhe u hodh në kosht të plerave dhe në vend të tij u mbështet, u votua projekti i stabilitetit, i paqes dhe i bashkëpunimit. Neve duhet të na vi turp nëse shohim shqiptarët që e braktisin Shqipërinë pas një shpresë. Janë rreth 500.000, 600.000 shqiptar që kanë ikur dhe janë larguar nga Shqipëria. Këto, për të gjitha këto ne duhet na vi turp dhe reagimi që ne duhet të bëjmë është duhet të protestojmë. Dhe s'duhet të protestojmë për Partinë Demokratike apo për opozitën e bashkuar, ne duhet të protestojmë për vete. Secili shqiptar duhet të marr fatet e veta në dorë dhe është koha e Partisë Demokratike të bëjë detyrën e vet. Të risjell demokracinë në Shqipëri sepse ne jetojmë në kushte ku demokracia mungon. Thuaj zonjushës, më thonë, shumë njërës, që do mos lindita zema nga Kuqova, këtë popullë kanë shkel me këmë në këto 30 vjetë, qarë dhe ndryshojnë? Po, e kanë lënë në krizë të thellë ekonomike të njëzit. E drejt dhe unë mbështes plëtsisht i rejnën se duhet të anisim nga vetja, në qëse do dalim në protest, të protestojmë jo vetëm për 30 vjetë që kaluan, ato që dëvinë, për generatat e reja, ne duhet të protestojmë për liritë tona, për të drejtën tonë dhe për kushtet ekonomike, sepse skamja është gjumë me çdo familje shqiptare. Unë nëse referohesha pak më parë shëmullit që në aeroport e shohë shqiptarët e terrorizuar në momenti që ata dorëzojnë pasaportën shqiptare që e kanë zbatuar regulorin 3 muaj ose nuk e kanë zbatuar, ata rrinë shumë e frikë. Ne për këto duhet protestojmë, duhet jemi të lirë, po si do t'jemi të lirë, që ose nuk protestojmë për vetë vetën, unë e njësë gjithë shka për vetë vetën. Qartë. Përse të ka bërë kaqë përshtypje 97-a? Sepse Zoti Bamir Topi ta një lafë që kjo 2019-a është pak me frikshme se 97-a. Po, e dëgjova dhe më pëlqeu. Unë e preka përjetova 97-ën në moment që në bulevard, sepse u bë bulevardi tashmë në fokus, kur kaloja në bulevard dhe më kalonin plumbat si për kokës, normal që diçka ngeli dhe si artiste dhe si shkrimtare. Kjo është ajo që dëshëta sildhe, po që një traumë. Një dramë. Zoti Recep, ti vepron ndryshe nga neve, proces në ke ndryshe. Pavarësisht se ndodhin një të thonë gjarë, pavarësisht se ka krizë, ti ke një program të bashkimit evropian. Që është kjo program që bashkëpunon me Libra? Ti na sunon me Libra? Ose do të asjelës Evropën me Libra? Shpia Batu Stefanoli, në kuadrën e projektit Europa Kryus e të bashkimit evropian, është vlerësuar dyherë nga Komisioni Bashkimit Evropian, dhe kjo ka qenë kënaqësi për Shpinë Batuse dhe për mua personalisht. Por unë ju nuk dorit të mprekti, po do t'i kthejmë ati problemin që prekëm nga bashkëbiseduesit të në Tërhezë. Qëfar ndodhë në 30 qëshorë dhe si është situata në Shqipëri? Unë pajtojmë me paraforësit, me Zoti Bamir Topi dhe me zonjën dhe me zonjushëm, duke e thënë një mënyrë tjetër që pse ta një situata duket me frikshme se sa 97? Unë mendoj, ma i sa kuptoj këtë problem, që Shqipëria shqiptare nuk e ka problemin të individet, e ka pra te i smuri, pa e ka problemin të smundja. Ne luftojmë, me të shofu të anë në politikë, luftojmë një grup politikanë, luftojmë një grup tjetër. U mendoj që energjit e shqiptare, dhe të politikanë shqiptare, duhet drejtojnë të smundja, jo te i smuri. Se në qofti duhet drejtojnë smurin, ta zëmë unë drejtojnë Zotin Bamir, Zotin Bamir drejtojnë mua, dhe kështu me radhë, ose njëri politikanë i pozitë luftojnë, duhet njëri politikanë të opozitës. Atëre dhe kjo këthe di du personale. Dhe shqiptarët, qëfar bëjnë? Këthe dëshpëror më thellë, se e shikojnë që kjo nuk ka të bëj fare me ta. Dhe kjo qënë pikisht ato që u tharë nga to, zonja zonjës dërura, që shqiptarët dëshpëror, se e kuptojnë që nësështë nuk është luft për të shpëtur ata, pra për të kjusë mundin. Pandaj, lufta personale, që ka karakterizuar këtë dy vjetë, se do më këtë vitë, është shumë e rrezikshme për situatën në Shqipëri. Duhet në mënyrë automatike të shmanget lufta kundër individëve. Në qofte individet ka në atoja për këtë gabim, për atële të ka organe, në ka pëse meret politika. Më pyesin shumë një, Zoti Bamir, më thonë, pavarësisht dovim të kajo e libit, se në e kam me kënaqësi. E zhithë krizën shqiptare, shkarkim Ilir Metës, ose Edi Rama është në rrugën e drejt duke shkarkuar Ilir Metën? E ke provuar vetë këtë... Unë bëj këtë loj interpretimi, më basë ndryshimit të
ekuilibrit të balancave midis institucioneve, është ajo termi anglisht check and balance. Pra ku çdo institucion në demokraci ka rëndësinë e vet. 2008-a ritheksoi, dobësoi në mënyrë të ndjeshme institucionin e presidentit. E zhveshila, pra, së vërtetë s'ne dëshirojmë mbas gishtit. Cili do president ka pasur probleme mbas 2008-s, un kam qenë 2008-n, çdo president ka probleme me majorancën, që nuk është linja vetë politike, ose nëse krijohet një problem të caktuar. Sepse vërtet Shqipëria është republikë parlamentare, por sot merr një kuptim, ka një konotacion tjetër, është kthyer në një republikë kryeministrore. Cili do të jetë individi? Unë se kam personale me Tiranë, apo me Sali Berishën. Jo. Por cili do që të jetë kur e shikon që rrethohet nga një pushtet i pakufishëm? Kur të gjithë ata që i vinë rrotull kanë nevojë për pushtetin e kryeministit që është dhe kryetari i majorancës. Nevojë që vjet ditën e fundit kur partitë politike kanë nevojë, duhet dhe kanë detyrimin të paraqesin listën e kandidatëve për deputet. Ka një marrëdhënie gati-gati servile midis njerëzve që duan të futen në parlament dhe emocioneve dhe dëshirave të kryetarit majorancës apo të kryetarit opozitës, që janë parti rilevante në Shqipëri. Po kanë parasysh tani pushtetin e kryeministrit. Pra, kryeministri i zgjedh listën preferenciale që ai ka. Kush do jetë, kush do futet në parlament? E dyta, kryeministri vërtet është kryeministri një republike parlamentare, por e gjithë atmosfera dikton që parlamenti të futet në thundrën e kryeministrit. Pse? Kryeministri ka majorancën, kryeministri përcakton kryetarin e kuvendit, përcakton komisionet, përcakton delegacionet. Tek e fundit, kryeministri në këto ndryshim kushtetues ka edhe fatin e presidentit në dorë. Pra, nuk është më historia e votimit me 3/5 në parlament, kur një majorancë mund të kërkonte dhe ndihmën e opozitës për ta votuar presidentin. Por është 71 vota, do thotë që është një majorancë politike. Politike. Dhe ka një klauzol që presidenti nuk mund ta kërcnojë në thojza kryeministin me dorëheqje, sepse jep dorëheqje dhe nesër zgjedh tjetrin. Po në rast se ai do të votosh me 3/5, sikur si ishte kushtetuta, para ndryshimit vit 2008, atëherë presidenti kishte mundësi që ta vendoste nën presion kryeministin. Pra sot kemi një parlament që është totalisht domeni i kryeministit. Në një republikë parlamentare është legjislativi, janë komisionet, janë interpelancat, janë komisionet hetimore, që në radhë parë duhet kontrollojnë pushtetin e kryeministit. Jo, sot është kryeministri që kontrollon gjithçka. Gjithçka. Kontrollon legjislativin, kontrollon dhe fatin e institucionit presidentit, dhe unë nuk futem në të kuptoj, në trajtimin juridik të çështjes, sepse ka gjykata kushtetuese, por në trajtimin politik them që gjithçka, agjencitë, gjithçka, emërtesat, shërbimi sekret, gjykata, të gjitha. Jo, tek shërbimi sekret ndoshta ka një bashkëpunim me presidentin, por në shumë gjëra të tjera, Pra ne në një republikë parlamentare do donin që parlamenti të kontrollonte. Atëherë, si mbas te duhet ndryshoj kushtetuta, duhet bjeri 2008-a. Po në mënyrë esenciale, në rast se ka një çelës për zgjidhjen, ose që jep shanse që gjërat fillin të zgjidhen, duhet ndryshim sistemi politik në Shqipëri. Ne kemi një varfrim intelektual të parlamentit. Unë nuk bëj me faj nivelin e inteligjencës së deputetëve sot. Unë bëj me faj kryetarët e partive politike, që e mbushin parlamentin me përbërje të tilla. Sepse ndërkohë që ne kërkojmë CV për mbajtjen e jetës të individëve që shkojnë në punë të rëndomta, shumë saktë. Ne jemi fare të pakujdesshëm tek institucioni më i rëndësishëm. Është institucioni që zgjedh çdo institucion tjetër. Ne nuk duam njerëz ditur. Njeriu i ditur të bën oponencë. Njeriu i ditur të del një studio televizive dhe të bën paqen. Jo duke përtitur, të bën me argument.
ti do njerëz që të rreshtohen si në gazerma politike. Themi që sonte që është ora, sa nuk e di sa është ora tani. 9:30. Themi që është 9:30 e mëngjesit. Dhe kalojmë pastaj në situata humoristike, satirike që çfarë thot lideri, bëjnë të tjerë. Dhe jemi në një situatë normale. Ne flasim vetëm për politikë, fatkeqësisht nuk flasim për ekonomi. Madje i kemi futur edhe njerëzit në një klim psikologjike, kur fillojnë emisionet mëngjesit, të gjithë merren me politikë. Shumë bukur. Të gjithë merren me emra. Askush nuk merret me hallet e veta. Po ne edhe telefonatat në gazeta i kemi me emra pra, politikë. Unë nuk bëj me faj njerëzit e thjeshtë. Njerëzit e thjeshtë kanë një nivel qartë. X. Unë bëj me faj ata që i orientojnë në mënyrë djallëzore diskutimet publike vetëm në emra të personalizuar. Tre emra, katër emra. Në vend që diskutoj për probleme, për institucione, të diskutoj çfarë probleme ka Shqipëria sot me nivelin e jetesës. Duke vazhduar me prioritetet e zhvillimit ekonomik. Ka qenë në kohën që ka jetuar në infrastrukturë dhe thonte jo bujqësi e blegtori, e bakti. Bakti e bujqësi. Pse? Futur një thell të titull, dhe ka qenë njëri iluminuri, sepse shikonte që prioritet në atë kohë për Shqipërin ishte blegtoria, teren malor, blegtoria, mundësia për të eksportuar aqë sa kishte. Sa mi larguar nga këto probleme? Pra, ne nuk diskutojmë fare për çështje substanciale të jetës sonë. Ja kemi lënë vetëm një vokabulari të dobët të disa liderëve politikë që vetëm e kanë personalizuar a thua se Shqipërin e kanë pronë minimalisht të gjyshit. Me që hape së mundjen tim, shkruan shumë njerëz. Më thonë që nuk është populli i sëmurë, ose është i sëmurë populli, thotë, po më të sëmurë janë ata 3-4 që na drejtojnë ne, 4 emra. Dhe i përmendin me emra. Berisha, Basha, Kryemadhi, Meta dhe Rama. Si isha unë fjalë as për politikanë të sëmurë, as për popull, unë isha fjalë që shikoj shqiptare. Është polëngon. Polëngon, pikërisht ato që tha zoti Bamir, që nuk po kap thelbin, që është ekonomia. Nuk po kap problemet e tjera, siç është arsimi, gjuha shqipe, po merret me persona. Do të hyjnë burg Bejdoa apo do të hyjnë Rexhep? Po ashtu. Do të hyjnë ky apo? Ashtu që ndrojnë miqat ata. Po kjo sa intereson. Ashtu mund të vjedhin, ashtu mund të bëjnë. Mund të kthesha diçka tjetër. Po. Në këtë libër të shkruqyer që ka shkruar zoti Bamir Topi, dhe do tham arsye pse është shkruqyer, sepse është e miku tim të vjetër. Është një kapitull dhe brenda këtij kapitulli është një pasazh ku përshkruan një moment nga jeta jonë e rinore, e gimnazit, të universitetit dhe pas universitetit në bulevard. Bulevardi nuk ishte thjesht një editore, po ishte institucion. Aty bisedohej, aty diskutohej. Aty natyrisht e bën jetën tonë rinore dhe kemi parë dhe na kanë parë. Por e rëndësishme është ai ka qenë një institucion e grupit jon, shumë i madh, ka qenë shumë i pjekur. Kemi biseduar gjëra nga më të ndryshmet, tepër të rrezikshme. Dhe që të quhej mik në kohën e diktaturës do thotë të bisedohej çështje politike në radhë parë. Dhe ne kemi biseduar atë pas një lloj çesure. Ja ku është zoti Bamir Topi, ja të tjerë. Dhe rësish për është që ne nuk ta ka qitra zgjë. Po. Dhe kemi, pse të këtë rëgon, një karakter dhe një brumosje të rallë karakteriale. Shoqëria e patrathur. Unë kërkoj... Po, me kreqi. Kërkoj le 2 minuta... Po, me kreqi. Për të përshkruar bulevardin. Pse u detyrove, sepse gjatë përplasjeve të forta, sidomos mas 1 janarit, u përdorën në shprehje jo normale. Duke ju referuar bulevardit, hor, lavire, bulevardit dhe... Në të gjithë, në kam bërë një përshkrim që ishe bulevardit. Do të lezoj tekstualisht. Duke ju referuar sharive që si një reminiscencë e viteve të komunizmit personifikonte të rritë e bulevardit si horra dhe lavire bulevardit. E kam quajtur bulevardin qendror të Tiranës, jo thjesht një rrugë ku bëhet xhiro e mbrëmjes, por një institucion të lirisë dhe të intelektit, të qytetarisë dhe të antikonformizmit me zyrat e komunizmit, të kulturës peripatetike dhe disidencës, të marrëdhënieve miqësore, të rrugëtimit të dashurive njerëzore, të relaksit shpirtëror, por edhe të shkëmbimit të informacionit që ngjallte shpresë
në një epokë të zymt të izolimit komunist kohës. Paradoksalisht, duke analizuar këtë epokë të zymt, regjimi kishë bërë mirë që kishë krijuar ishullin izoluar të blokut, sikur të na kujtonte se ndonë se jetojmë në një qytet, bota jonë dhe bota tyre nuk jetonin në simbiozë. Shkurt, Iren, na thuaj, e zgjithë problemin shkarkimi i lirimit, ose ku është qëllimi i kësaj retorike politike? Se një miku im, deputet, më thotë që ata mbas 6 muaj do puthen me ta me Ramën. Jo, sinqerisht, e kam dëgjuar shpesh këto ditë. Shiko, Zoti Bejdo, nëse puthet Rama me Metën, është është ja tyre dhe nëse e kanë kënajsi këtë leta bëjnë, unë mendoj që në mënyrë që ne të eliminojmë të keqen 30 vjeçare ku politika shqiptare në ka burgosur, ne pa dyshim duhet të bëjmë ca rishikime dhe ndryshime të mëdha. Je dakord me ato ndryshime të 2008? Të cilat kanë të bëjnë me kushtetutën, ne duhet i rikthejmë integritetin kushtetutës së Shqipërisë. Ne duhet pa tjetër të ndryshojmë kodin zjedhor dhe ne duhet i referohemi sistemit majoritar ose me listat të hapura. Ne duhet pa dyshim të ndryshojmë cilësin e parlamentit, ne duhet të referohemi votimit elektronik në mënyrë që gjdo vot e shqiptarit të numërohet dhe të numërohet ashtu si duhet. Dhe ne pa dyshim... Bën votime në dark, ose votuan 430 milion evropian, u numërua në dark, të nesme në votat ishin në reglë. 10 milion, a 15 milion në votues ishin dhe në Turqie dhe për 3 orë doli rezultatin e ende akoma nuk e dim rezultatin dhe pa dyshim, ne duhet i bëjmë ftesë edhe diasporës shqiptare që tjetë të luaj e rol vendimtar në procesin zjedhor dhe në, le themi, në kontributin që duhet t'ja për të zjedhur përfaqësuesit në parlament. Më thotë Vitori Ilika nga Amerika, thotë i thuaj Zotit Bamir Topi, që ne do bëjmë shkruar për të sarë, më thotë që nuk janë vetëm ata në Shqipëri, po dhe ne emigrantëve nga keni bërë, thotë që të merëm e politikë, thotë edhe duke pas pasaport amerikane. Pra, nuk e dim se qëfar ndodhë, ose ata dashurojnë marrëzisht vendin dhe duan këtë dhe ka një problem. Ata kanë të drejtë absolute që... Ata shqetësohen për vëndë. Sepse distanca në mënyrë automatike të lidhë më shumë me vëndin tëndë. Bëjmë një shkëputje të voglë publicitare, regjia dhe rikëthemi për të vazhduar të e. Shqetë më thejtë, kështë një diskat veçantë për librin. Apo kjo është e bulevardi? Jo, thashtë e bulevardi. Libri pasaj ka dhe moment. Rikëthemi. Publicitet. Për ju që e kini hapur tani televizorin, jemi në studio me Zotin Bamir Topi, Presidenti Shqipëris 2007-2012, jemi në studio me Klodiana Gadilari, gazetare, aktore, por edhe shumë profesionet tira dhe psikologe, jemi në studio me Irena Prognin, politologe, por edhe një e djath demokrate e veçant, por që sot më duket se të rrisin ngushtë, ajo sepse është tema pak si kështu. Jo, unë po përpiqem edhe të dëgjoj në këtë bisedë, por pa dyshim të jap edhe opinionin tim kur është nevojshme. Jemi në studio me zotin Recep Hida, presidenti Shpis Botuse Fanoli. Këm gullet e ekonomia, neve nuk nga vete buza, ose nuk nga vete fjala, nuk nga vete emisioni, nuk nga vete tema e aktualitet e ekonomia, sepse nga duken si shenje së mundjet pa dukshme këto që ndodhi sot. Sepse politika është biznes i politikanëve, ndërsa ekonomia është biznes i qytetarëve. Po, nga gjithë kjo lojë, ka një finale. Gjithmonë, Zoti Lirmeta, Zoti Basha, Zoti Rama, ata kanë dalë me pushtet, kanë dalë edhe me në një lek, dhe janë në regullë. Ndërsa, ky popull, përveç se e kanë marë, e kanë vënë në resht për të quar në votime, asë në gjithë s'ka fituar. Rasisht, hapa librin të kë prona, legitimiteti i pronos dhe një shpreje e Michel Kamdesy. Është një shpreje e thënë në Tiran në vitin 1999, 20 vjetë për para. Thotë, ju keni nevoj për një bujësi të modernizuar. Për caktim në sakt të pronsisë, regjistrim në dur të pasuris dhe gjitha këto arrin me një sistem financiar të përshtatshëm.
thjesht e thënë që shteti. Tani, më thoni ku jemi ne 20 vjet mbas kësaj shpreje brillante të Michel Cambesu. Pra ti e pa një pron, pra situata e pronës është ende e pa qartë. As 8501, as Artan Lame, as... Komplikacione nga më të çuditshme. Nga më të çuditshme. Pra, bujësi e modernizuar. Si mund tjetë një bujësi e modernizuar, kur pronësi nuk e ke, ndarja e ngastrave tokës është si në sistemin feudal, nuk ke absolutisht as një loj shansi që ti të futesh në treg, dhe unë do i japë një shembul shumë interesant. Gjatë një vizite zyrtare në Turqi, në qytetin e Bursës, u habita nga një fakt. Duke zbritur në aeroport, shikoj një pafundësi serash në qytetin e Bursës. Dhe në bisedë më thonë që qyteti Bursës kishte dy aerodrome. Një aeroport civil dhe një që ishte shumë intensiv, shumë i përdorshëm. Ishte aerodromi për avionet tregtar. Tregtar, shumë e bukur. Tani, vim në Shqipëri. Pra ne them që gjërat ka nevojë të konsultohen, nuk mund të jetë vullneti i njeriu. Shkojmë për thonë që do të bëjmë aeroportin e Vlorës. Apo, ndërkohë që Myzeqeja është historikisht hambari i Shqipëris. Shumë e bukur. Pra, edhe nëse ne do të bënim aerodromin në Myzeqe, do të ishe shumë e thjeshtë që është infrastrukturës, do të kishim orientuar dhe gjithë zonën. Do bënde avion kargo. Pra, ne nuk kemi parë një avion që të ullet dhe për të marë prodhimet tona. Ndërkohë që gjithë bota funksionon në këtë mënyrë. Pra, edhe për shkuar në Vlorë, ndërkohë që është bërë rruga, nga Myzeqeja mund të shkosh në Vlorë për gjysore. Mund të kapish qytetin turistik Beradit, mund të kapish kanjonet Skarparit. Pra, çështja është që politika duhet të përcaktojë zgjidhje të rëndësishme strategjike. Ne bëjmë aeroportin në Vlorë për flukse turistike që shkojnë një muaj, dy muaj. Me që jemi këtu në Xhava, një kryeqytet bukur që numri i avionëve që vjen nga Italia në Amerikë me mozzarella sa të fishi i avionin me pasajer. Po bota lëviz me tregtin, bota lëviz me atë aset që ti ke. Pra, për të futur në profesionin tim dikurshëm, merë kondicionet klimaterike të Myzeqes. I keni të dhonat, nuk po them asgjë që s'dihet. Ka ditë dimri që Myzeqeja ka temperaturën 20-25 gradë, apo jo? Myzeqeja, Fieri, gjithë zona. Por, në ditë të tila, ka raste që Prishtina është minus 15 gradë. Pra amplituda, midis dy qyteteve, të hapsirë shqiptare, që edhe me makinë tje ka për 2 ore gjysë 3 orë, amplituda është 30 gradë. Pra, ne kemë mundësi që ti orientojmë vëndet tona në zhvillim ekonomik, zhvillim e bujësis, për të parë diferencat klimaterike, traditën. Ne, jo vetëm se kemi bërë këte, shikon dhe shef, një munges totale të pa mundësis, jo se s'kanë dëshirë, njerëzit, për të kultivuar, nuk gjendë do të tregun, dhe pastaj vinë problemet sigurisë shqimore, vinë pastaj situata paradoksale kur në krye të këtyre institucione vinë njerëz që s'kanë lidhje farë me këtë lloj profesioni, dhe dëgjon pastaj absurditete, ndërkohë që mu më vret shumë ke pëmëse, flitet për sigurinë në shqimore, ndërkohë që unë jam një asaj fushë, pare se të merresh me politikë, jam marrë me këtë punë. Dhe kur shoh që gjërat, në vend që të avancionin, mund të avancionin nga dalë, pa avancionin, gjërat bën një regres, kaj të thellë, dhe del pastaj një gjithologë që i thotë gjitha, me di politikën, di institucionet, di politikën e jashme, di politikën balkanike, ja, kemi fajde në studion. Neve, unë them që... Din orientimin, të lutem. Dishme emisioneve, duhet t'jenë me krevat. Ska pse i ki fatos Lubonja me antipushati nga studio. A ka mësi, një politikan i mirë, një kryeministër i mirë, janë studiot... Zgjedh ekip.
vende shumë të fuqishme, vërtet kanë politikan shumë të fort, por forca një politikani, ku qëndron? Qëndron tek institucionet që ka, qëndron tek ekspertiza, qëndron tek institucionet, tek ekipet. Por në rast se ti del nga mjesi deri në darkë, e zauron të gjithë komunikimin publik, ma the ta thash, ja tha, atëherë... Kemi një marrëzi konferenca shtypi, zoti i presidentit, del Rama, mas Qerekore del Basha, mas Qerekore del Monika... Ne nuk bëjmë do tas politikës, bëjmë do tas ekonomikës. Po, po. Zoti Bejdo, unë kam përshtypjen që radhitja që po i bënë Ramës dhe Bashës, nuk e gjej me vënd. Nuk është e nevojshme që unë të mbroj Bashën, sepse nuk është e nevojshme. Por nuk mund të krahasosh Ramën edhe Bashën, ku Rama ka 6 vjetë në pushtet, edhe Basha ende nuk është bërë kryeministri Shqipërisë. Rama ka 6 vjetë që mashtron dhe nuk bën asgjë, doli në fushat me një propagandë gati të frikshme për të besuar. Ma, i dollë me filxanë, propagandë, dhe i dollë farë me propagandë. Një sekundë, e kam fjallën kur erdi në pushtet, kur erdi në pushtet, Bejdo. Po, dakord, pra, po më dëgjom, mos i krasojmë të pa krasueshmet. Dakord, ndoshta i gjithë faji politikës, sepse neve para se të marë pushtetin një parti politike, bërë një propagandë boshe, nëzirë në treg ca gënjeshtrat, të cilave ju beson edhe vetë për atë fillim, vjen në pushtet dhe mendonë se si të pasurohet për vetën e vetë, dhe pas taj, kur ikën nga pushteti, fillojmë edhe bëjmë edhe analistin, apo bëjmë edhe komente për keqë qeverisjen e tjere tjere. E bëjmë në gazetarë, mos të 3 minutë, e bëjmë se gjithë e cili prej nesh, gjithë e cili prej nesh duhet të mbaj përgjegjësinë për këtë popull, do elmojmë më shumë se sa plerat kimike. Zoti Bejdo, gjithë e cili prej nesh si qytetari përgjegjshëm duhet të mbaj përgjegjësinë për aq kohë sa ka pasur një pozicion të caktuar, në një kohë të caktuar, në një qeveri apo pushtet të caktuar. Dakord, sepse ne nëse vetëm japim mend, pastaj nuk mendoj që kemi bërë gjën e duhur. Çdo thoshe? Edhe për këte, po dhe kisha dhe një qka përlim. Duke për një përshkrim dhe i përmbledhje të vlerave të librit, unë dhe shëtë thamë këtë gjë. Jo e thjesht ka mardhënet personalit që kam... Ka shumë gjëra në librë, sa një emision nuk mi afton. Ky librë ka rokur gjithë qka. Ashtë një prurje e veçantë për lezusi shqiptarë. Aji mu e më kujton një roman të një shkrimtari armen për Iranin, Teherani, që përshkruen së gjithë situatën shëkërore dhe politike në Iran. Në nërështë nga një roman, këj më të qëve shumë një... A disa vështire kisha unë të qëmëtuja, sepse kohë shtrirje e librit, është një kohë shtrirje në disa vite. Pikërishtë. Në disa funksione. Po të mëskishte, po të mëskishte emra konkret, po të mëskishte emra konkret, emra konkret, dhe po të ishte, a i do të qëve shumë një vepër artistik, një fiction. Por, me qenë se ka emra konkret, a është një libër meditativ, por libri ka vlerë atë e zakonshme, dhe kreastuat me këta roman të përsosën që njështë përkëthujen në 20 gjutë të botës, kërë Teherani, pikisht një këvepër të tilë, ka shkurës të Ibam Mirtopi, dhe kjo është një prurje të prerësishme për libri të zhuzë shqipa. Ibam Mirtopi e tha që libri ka mbaruar dhe është gati në atë botimin e dytë, për shkak e atë sensibilitetit që kaktoj edhe të emrave të ngjarjeve, se njerëzit duan të lexojnë. Vlera e dytë e librit qëndron në kulturën e shkruarit. Ai është shkruar në një kulturë fantastike. Ka i kulturë të rallë, me gërëtësi, me një qartësi të paparë, me figuracion, i ngjeshur, çdo gjë të vendin e duhur. Për të gjitha këto, gjërat që thashë ka bërë zoti Rama Kurbanin, ka bërë zoti Mojsiu disa libra, kanë bërë për zotin Sali Berisha një 5 libra, 4 ka bërë Fariu, të tjera të kanë bërë këta. Donë, po të sikosh se ne politikanë i kanë bërë kënge Edi Ramës, po a i grupi vlorës që ja këndoj Saliut, ja këndoj dhe Edi Ramës. Të kujtohet a i grupi vlorës? Po, po. E qëfar ndodhë? Bile, dëgjova dhe një këngë si kërë këshim bërë edhe në Imer Lales në atë në Peshkopi, dëgjova dhe për një tjetër. Qëfar ndodhë me neve? Po, unë me të... Se mua më duket në një vënd ku në 100 veta pasit lezoj një poezi gratë, shkruajnë poezi. Në një vënd ku në 100 veta pasit lezoj një libër, shkruajnë libër. Unë e kam thënë këta dhe studia të tukaj para, një 2-3 muajsh, po për sërës. Shëkje shqiptare është akoba në efektin një psikologje feudale.
Por mos jemi të droguar. Jo, jo, droguar s'jemi ne. Më të droguar, të droguar psikologjikisht, po thash, po po, po po, e kuptova. Të droguar me këtë bie dhe tek ne zoti. Jo, jo, i rutem, ta po flasu sa ju kur ju folës, se thash. Para se vinte droga në Evropë ishin 6 milion kinezë të droguar që e pinin, që e prodhonin, kështu. Pra, ne kemi bëjmë nga metodën e edukimit paksa patriarkal. Në këtë kuptim e kisha feudal. Në më ne respektojnë të parit. Së është ka qenë traditë në Shqipëri që respektojnë të parit, të dëgjojnë të parit. Pra ne duhet një të parë të zgjuar dhe votojnë, i këndojnë, i thurin hymne, i thurin romane. Mirë po duhet të hequr dorë nga kjo. Duhet kaluar pikërisht tek ai sistemi thotë zoti Padmitopi. Çfarë duket mua sikur të punoj me ekipe, jo me parë. Ka Sali Berisha që e pruri këtë vend deri këtu dhe 50% fare tek Edi Rama që nuk i takon sot që ai të jetë njeriu që të bëj të lërë një shtek edhe për opozitën, të lërë një shtek për institucionet. Pse më duket mua është? Zhaza Kuso e ka përshkruar këtë, ka shkruar një pasazh për shqiptarët. Po po. Thotë, shqiptarët kanë një veti për këtë defekt. Ata thotë kur kanë një udhëheqës i besojnë vetëm atij. Mentra ai e shajnë të pafund atë udhëheqës dhe turrën me vrap pas udhëheqës të tri, pa menduar se ka apo s'ka vlerë. Tani turm kolektiv. Po, dhe kjo tani kjo vazhdon të jetë. Prandaj unë mendoj duhet të kalojmë me ekipe, siç thotë zoti Papirtopi, dhe jo me individ. Individi duhet do të kemi institucione, duhet bëjmë ligjin, pastaj vëmë individin. Ka ekipe, kam thënë edhe herë tjetër, që nuk drejtori i shtetit me çadrat Çingis Khanit, po drejtohet me ekipe. Jo me skeptër. Unë mendoj kështu, vetëm. Mendoj kështu dhe besoj nuk thënë me gjë të padëgjuar. Gjithçka fillon tek demokratizimi i partive politike. Shumë rëndësishme. Mënyra se si zgjidhet. Marrëdhëniet nuk duhet të jenë marrëdhënie klienteliste brenda partive politike. Ka shumë asete intelektuale Shqipëria. Ka shumë intelektual që nuk ndjehen të përfshirë. Dhe meritet e partive politike, sigurisht atyre që janë relevante që i përcakton ky lloj sistemi, sepse po ndryshoj sistemi pastaj, të jeni sigurt që çdo individ ka shanse për të rrugtuar në rrugën e vetë politike. Por kështu si është situata sot, vetë partitë politike duhet të demokratizohen, duhet të jenë më të zgjuara, të fusin sa më shumë intelektual, ekspert. Të gjithë e themi në studio. Po jo, por edhe ju i politikanë, edhe ju sekretar partie e keni. Pse nuk e bëjnë? Çfarë ndodh? Po ja, po. Çfarë ndodh që degradon? Po ta shikosh don 40 grupe, po si sot Irena, 40 grupe kanë dalë nga Partia Demokratike në kohën e Luzim Bashës e Kaniku. 50 nga Edi Rama, ka dalë shoku tim i ngushtë, mua ma e kam të konfirmuar këtë që ditën që humbi sekretar bashkie, i ra të fikët, ikën me Albert Çaçi të gjithë këta që ishin rrotull, vetëm Koço Kodhima vajti vuri ujë në buzë Edi Ramës. Të parin që varrosi ishte Koço Kodhima. Çfarë ndodh? Të njëjtin gjë ka bërë dhe Sali Berisha. Po të shikosh emrat. Unë nuk e shpjegoj dot, rri mendohem dhe nuk e shpjegoj dot cila është arsyeja që u hodh nga balkoni Jozefina Topalli. Pikërisht, unë e kam thënë. Shikoj, nuk kam pikën e dëshirës që të rikthej, jo, të lutem, m'ndihmo. Po, me kënaqësi, unë nuk absolutisht. Të rikthej emra me cilët unë kam pas edhe debatet natyrës personale. Nuk kam qejf ti rikthej ti bëj. Jo, por, nuk dua të thon pozitivisht. Po, jo, absolutisht. Jo, unë mundohem të jap me shumë sinqeritet dhe në transparencë të plot atë që unë mendoj. Pra, njerëz që kanë një jetë politike shumë intensive brenda një partie, njerëz që mund të kenë një mendim ndryshe, njerëz që kanë kaluar situata të vështira 97-98, njerëz që janë vërtet të nevojshëm për një parti politike, është gabim i madh që flaqen. Më mirë përballoje debatin brenda. Kishë më bukur. Përballoje debatin brenda. Një parti politike nuk mund të jetë domen e një njeriu. Ai që është i zgjuar, po ti ke politikën gjermane. O ka pas probleme Angela Merkel për të ndërtuar koalicionin qeveritar në Gjermani dhe sot cili është problemi më i madh? Dhe fobia apo frika e madhe që ka shoqëria gjermane sot. Edhe ata që nuk janë me Merkelin. Është situata shëndetësore e Merkelit. Pse? Sepse shikojnë tek Merkeli një figurë shumë potente. Shumë saktë. Që nuk është thjesht për Gjermaninë, por është për politikën evropiane. Pra, edhe brenda një partie politike mos mendo ai që bie dakord me ty gjithmonë, ai është hipokrit.
Dhe ka një fabul që vjen nga administrata e Zogut, kur një zyrtar, pa i përmend emrin, e mori në prov këshilltarin, i jepte një version e i thote, unë mendoj kështu, a i thote vazhdimisht, po, edhe unë kështu mendoj. Dhe një ditë bukur, mbas dy javësh që e mori në prov, i thot një budallëk, i thot unë mendoj ta zgjidhim kështu, edhe unë kështu mendoj. Edhe i bie tavolinës. Po thuaj një herë jo, ja, o burri dheut, që ta marrin vesh që jemi dy vetë. Pra, ti, në rast se kërkon që të krijosh atë komoditetin brenda partisë, mos mendo që ky komoditet do t'jetë kur dalish në rrugë. Në rrugë, ti del më i fortë në rast se ti ke një ekip ku shfaqen mendimet, të japin një mendim tjetër, ndoshta të kritikojnë, por partitë politike çka kanë? Na ka ndodhur me kjo, kemi dhënë mendim ndryshe, në fund fare, kur bëhet votimi, është votim politik. Pra unë kam thënë mendimin, por në fund fare votoj sepse kjo është mazhoranca e grupit. Po në rast se ti mendoj që çfarë them unë është gjëja më brillante, mos harro sepse njerëzit sado që duken sigur janë të pavëmendshëm, të gjykojnë nesër. Gjithçka regjistrojnë. Me që kam tek vajza këtu. Jo, mua më ka bërë përshtypje një fenomen. Ne vemi në dasëm, nuk varrosim të vdekurin, po bëjmë politikë. Kjo është më të mërshme. Por, në mitingun e fundit të Partisë Demokratike, më kam pyetur mbi 20 veta. Çuditërisht, ata nuk kanë diskutuar si të rëzohet Edi Rama, ose cili ishte skenari i bukur i votimit, po kanë filluar që kemi besim apo s'kemi besim tek Basha. Përse ndodh kjo si një njerëz i ftohtë që shikon nga jashtë? Pyetja është, kanë besim apo nuk kanë besim tek Basha? Përse neve nuk kemi besim atë ose nuk kemi dorë besimit e politikanëve dhe të majtët janë aq të rreshtuar sa bëjnë votim të rreqësor, vetë i numërojnë, vetë arbitri, vetë kartoni kuq, vetë kartoni verdh, vetë gjitha. Po, sepse është si historia e topi është imi dhe unë gjuaj pari. Kjo është e gjitha. Unë në mbështetem me zotin president, e di përse nuk kanë më besim as tek Basha, as tek Rama, as tek askushi, sepse jemi të zhgënjur. Po, janë të zhgënjur. Janë të politike, janë të zhgënjur. Duhet, për mendimin tim, jam e re dhe duhet të vinë gjeneratat e reja, mendimet e reja, ide të reja. Ai se i ri Edi Rama, ai se i ri Ilirmeta, më të ri se Ilirmeta sishte. Janë, sigurisht janë. Më të ri se Paneli Majko sishte. Si u degraduan, si erdhi. Sigurisht janë të ri. Më të ri se Basha kishte. Se ne themi trin, po ai ishte i ri Ilirmeta. Të infekton sistemi. Pra, edhe njëherë, po, jemi... ndoshta po e them për herë të fundit dhe pa e tepruar. Po. Zgjidhjen duhet ta japish jashtë individëve. Kështu po. Në rast se ti do shkosh mas individit, pastaj fillon. A e ke para këto ekipet angleze që mund të mundet ekipi 4-0 dhe ultrasit vazhdojnë të bërtasin. Të bërtasin e të dashurojnë qërë. Por, nuk është problemi i ultrasve, është problemi i pjesës racionale. Pra, të mos merremi individin, po të merremi me pjesën më parimore. Të ndërtojmë partitë politike me një demokraci të brendshme, të ndërtojmë institucionet, të reformohet, jo vetëm sistemi, po edhe ligji zgjedhor, të garantohet vota, pastaj do shikosh që edhe njerëzit bën të interesuar për të votuar. Sa njerëz keti që duan të votojnë, dhe nuk shkojnë, thotë se vota ime, thotë, nuk numëron. Shkurt, se jemi në drejt fundit. Ka shpresë, ka zgjidhje? Unë... Po se regulluam gjëra politike, nuk të blejmë libra të rëgjep? Jo, se kësha fërë të libra, po kam të këtë tjetër. Nësha të nga i problem këtu që unë gritë në UNESCO që isha në konferencën e fundit, që meret me multilinguizim, me shumë gjusin. Gjua Shqipe, sot që ka shumë gjuhë në botë që rëzikohat, disa dhe vdesin. Gjua Shqipe nuk bërë pjesë të grupi gjuhëve të riskut, sepse grupi të riskut që kërë ato 9 milion folës. Sot janë të rrëth 8 milion në Balkan që e flasë gjuhë Shqipe. Por, unë shohë që rritmet e rënës njërës dhe që flasë gjuhë Shqipe janë shumë të larta. Njërës larkohen, njërës larkohen, nuk flasin, fëmijët e tyre nuk flasin Shqipe. Prandaj, unë i bëjtë... Unë mendoj që rreziku më i madh është tek larkimi i popullsisë dhe të humbja e forcës së shqiptarëve. Po, pikërisht. Po, aty do të dalë. Të smundja tek kësaj prastush, të të keqen. Nëse vazhdojmë kështu, kjo është një smundje shumë e ngadalshme, të thënë zoti Bamir, që është e padukshme. Por ajo pas 50-60 vjetësh, pas 100 vjetësh,
mund të shojë një rrezik të pariparueshëm. Prandaj, u mendoj të krijohet një komision parlamentar. Një komision i përgjithshëm, shtetëror, i përgjithshëm, me njerëz të Akademisë së Shkencave, nga parlamenti, nga partitë politike, të ndërtojë një program se si mund të frenohet kjo gjë, që mos ndodhemi nesër para pas 56 vjetësh, pas 100 vjetësh, në një moment që gjuha shqipe të jetë gjuhë e rrezikuar. I bëj thirrje që të ngrihet një komision urgjent me njerëz të bërë të shquar nga të gjitha spektrat. Për ta mbyllur, zoti Pamir? Po, po ja tregoj kameras. Po. Ky është Kissinger, Henry Kissinger. E kam takuar fatmirësisht dy herë, sepse ka qenë idhulli im në politikë, që është mosh të re kur ende. S'merresh me politikë institucionale, po merresh me bisedat politike. E kam takuar dhe fatmirësisht është ende gjallë, është. Po, jo, bile unë kam parë trajtorë brap. Është në moshën, po, në moshën 96 vjeçar. 96 vjeçar. Dhe së fundmi ka nxjerr një libër që është Rendi. Rendi, po. Rendi Botror. Dhe thot për kuptimin e historisë. Këtej do këtë po e citoj sepse do të shpjegoj shumë mirë dhe pozicionimin e politikanëve të politikës. Shumë kohë më parë, në moshën e rinis, isha mjaft i rrëmbyer, sa e mendoja vetën të aftë për të shpallur kuptimin e historisë, sikur sa është rinia. Qartë. Tani, në këtë moshë, e di se kuptimi i historisë është një problem që duhet zbuluar dhe jo shpallur. Ajo është një pyetje së cilës ne duhet përpiqemi të përgjigjemi me sa fuqi që kemi, duke ditur se ajo mbetet e hapur për debat. Se çdo brez do të gjykohet nëse është përballur me çështje më të mëdha, më të rëndësishme të gjendjes njeriu dhe se vendimet për t'u përgjigjur këtyre sfidave duhet të merren nga burrat e shtetit përpara se të bëhet e mundur të mësohet se cili do të jetë përfundimi. Pra, kjo është një thënie shumë e madhe. E para punës, kjo i orienton politikanët që të jenë të matur, të jenë racional, të marrin vendime të matura dhe në kohë, dhe mos marrin vendime atëherë kur e kanë kuptuar dhe njeriu më pa nivel. Se ky është qëllimi i politikës. Prandaj politika duhet të jetë e kualifikuar, jo çdo njeri mund të jetë në pozicione të rëndësishme, sepse në vend që të japësh zgjidhje shumë të rëndësishme për perspektivën, bësh pastaj objekt sulmi, satire, humori dhe nga ata që e kanë politikën nga kafja e mëngjesit deri në periudhën e mbrëmjes para se të shkojnë për gjumë. Ma jep librin këtu zoti Pamir? Sigurisht është libër për ju, e keni me. Jo, nuk e vë ndyshim, po ma jep se më duhet që të mbyllë emisionin. E keni me dedikim. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, unë kam shumë dëshirë ta dëgjoj edhe Irene Matej, ta dëgjoj edhe Klodianën, por nuk mund të vazhdoj domë. Sot ishim me Nocturne, me librin e zotit Pamir Topi. Është një libër që për hir të së vërtetës ka lënë gjurmë, sidomos në gazetarëve, është një leksion, është një akt akuzë, është një pretendë dhe është një vendim gjyqësor i shkruar me kujdes nga një njeri që i ka përjetuar. Unë po në këtë emision gatshmova librin Pengu të Klotiada Kadillarit për ngjarjet e 97-s që janë edhe brenda librit të zotit Pamir Topi, edhe në fokusin e saj dhe më mbas. Gjithashtu libri i nga Shpia Fanoli, Shqipëria në vitin 1921, se mua më duket sikur Shqipëria është ende në vitin 1919. Recep Fida ka pur 2 vite mbrapa. Më katarësht. E periudhës dhe shqiptarët e lartësisë, ai e tha me dy llape. Ne po zhdukemi, nuk kemi më as shqiptarë të lartësisë, po nuk e dim se çfarë lloj shqiptarësh jemi dhe etruskët filluan të flasin Zahari Majan. Ky është se janë dy libra, fundi misterit e trusë dhe e trusë të filluan të flasin. Nuk flasin shqiptarët. Shqiptarët ende, si shtot Arjançani, janë dele që venë votojnë pa kokën e tyre. Falenderoj Lajthisa që mbështet në këtë emision, falenderoj Gjip, falenderoj stafin që mbështet, janë do të palin, falenderoj zotin Pamir Topi, je i mirë pritur në emisionin tim, ma ke zbukuruar si vjetë. Ardhja jote e dytë ishte më spektakulare dhe më ka nderuar. Falenderoj Klodiana Kadillari, të uroj me gjithë zemër mbarësi, je dhe nga Berati dhe nga Skrapari, po më mirë të temi nga Berati. Falenderoj Irena, Irene
U jo se të la më pak të flisje, por... Ma ke bërë me hile. Ja, ti së pari e Nuri Bukuris, pasaj edhe Nuri Fjallës. Unë falenderoj, por unë sot nuk kam ardhur për Nuri të Bukuris. Të lash si Nuri Bukuris, pasaj edhe Nuri Fjallës. Ma ke bërë me hile, sot që se si... Okej, okej, do të konversojmë. Të falenderoj, Zoti Recep, që ishe në studio, ti s'ke nevoj të të uzosh ashtu, ti të nxjerë nga fështërësit edhe kur ne moderatorët përkundemi ose harrojmë në... Ja, ju t'ka bode. Faleminderit nderuar teleshikues, do shikohemi të ditën e martë me një emision për pronat, u ka marrë 4 ekspert pronash, se më kanë ngacmuar libri Bamir Topit. Dhe do të shikojnë një këndvështrim krejt tjetër, me metër katror, me centimetër katror dhe çfarë ndodh. Po ashtu, unë ju them se ky emision përsëritet në orën 24:00, nesër në orën 13:30, është edhe në YouTube, është edhe në Facebook, por mbi të gjitha, drejtoresha Ediona Dervishi më ka premtuar që do të bëjë një lajm special për Zotin Bamir Topi, një ekstrakt edhe për librin. Faleminderit për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm. Faleminderit.